Në seancën gjyqësore për hedhjen e gazit lotsjellës në Kuvendin e Kosovës në mars të vitit 2018, u paraqitën deputetët e Lëvizjes Vetëvendosje, Sali Zyba dhe Fitore Pacolli, si dhe ish-deputetja Drita Millaku. Në këtë seancë ka munguar ministri në detyrë i Punëve të Brendshme Xhelal Sveçla. Pas mosparaqitjes së Sveçlës, gjykata ka lëshuar një urdhëresë për sjelljen me detyrim në gjykatë të ministrit si dhe të deputetëve të Vetëvendosjes të cilët nuk janë paraqitur. Aktakuza ndaj Sveçlës, Pacollit, Zybës dhe Millakut u ngrit më 26 korrik 2019 nga prokurori Eset Rama. Sipas prokurorisë, hedhja e gazit lotsjellës kishte pamundësuar vazhdimin e seancës së Kuvendit, duke detyruar të gjithë deputetët ta lëshonin sallën. Me këto veprime të pandehurit akuzohen për veprën penale pengimi i personit zyrtar, në këtë rast të deputetëve të Kuvendit të Kosovës. Në mesin e provave mbi të cilat prokuroria mbështet akuzat janë incizime nga salla e Kuvendit, raporte policore, fotodokumentacion, vendimi i kryesisë së Kuvendit për ndërprerjen e seancës atë ditë, si dhe dokumente të tjera të lëndës. Xhelal Sveçla, Fitore Pacolli dhe Sali Zyba do të sillen me detyrim në Gjykatën Themelore në Prishtinë, kjo pasi në seancën e 16 shtatorit ata kanë munguar në seancë dhe nuk e kishin arsyetuar mungesën e tyre. Lajmin e ka konfirmuar për Telegrafin, Mirlind Gashi, zëdhënëse e Gjykatës Themelore në Prishtinë. Ju njoftojmë se Gjykatën Themelore në Prishtinë, Departamenti i Përgjithshëm Penal është duke u zhvilluar procedura penale kundër të pandehurve DM, GS, SZ, FPD, për shkak që secili veç e veç kanë kryer veprën penale të përdorimi i armës apo mjete të rrezikshme nga neni 375 paragrafi 1 dhe veprës penale pengimi i personave zyrtarë në kryerjen e detyrës zyrtare nga neni 409 paragrafit të KPRK-së. Gjyqtari i kësaj çështje penale për shkak se të pandehurit kishin munguar në seancën e datës 16.9.2025 dhe mungesën e tyre nuk e kishin arsyetuar, ka vendosur jashtë seancës dhe ka lëshuar urdhër për sjelljen me detyrim kundër të pandehurve, tha ajo. Gashi deklaroi se gjykata ka ndërmarrë të gjitha veprimet e duhura dhe ka urdhëruar Policinë e Kosovës që të ndërmarrë veprimet e mëtejshme procedurale për të siguruar prezencën e të pandehurve në seancën e radhës. Republika Arabe e Sirisë ka njohur zyrtarisht Republikën e Kosovës. Lajmin e ka bërë të ditur presidentja e Kosovës Vjosa Osmani përmes një njoftimi publik, duke e cilësuar këtë si një akt historik që pasqyron sakrificën dhe qëndrueshmërinë e popullit të Kosovës për liri dhe sovranitet. Me mbështetjen e lartësisë së tij mbretërore Princit të Kurorës së Arabisë Saudite, Muhamed bin Selman Al Saud, sot në Riad, arritëm marrëveshjen përmes së cilës Republika Arabe e Sirisë njeh Republikën e Kosovës. Falenderoj presidentin Al-Shara për vendimin për njohje të Kosovës dhe për mbështetjen e tij për popullin tonë, ka shkruar presidentja Osmani. Ajo ka theksuar se populli i Kosovës dhe ai i Sirisë kanë vuajtur e sakrifikuar shumë për të arritur lirinë, prandaj kjo njohje është edhe një simbol i respektit të ndërsjelltë mes dy kombeve. Falenderoj princin e kurorës së Mbretërisë së Arabisë Saudite që e bëri të mundur këtë akt historik ndërmjet dy shteteve tona, ka shtuar Osmani. Me këtë vendim, Kosova njihet tashmë nga 120 shtete të botës. Republika jonë po ecën përpara dhe nuk ka asgjë që mund ta ndalë, ka përfunduar presidentja Osmani teksa ka dhënë këtë lajm të rëndësishëm. Republika Arabe e Sirisë ka njohur zyrtarisht Republikën e Kosovës. Lajmin e ka bërë të ditur presidentja e Kosovës Vjosa Osmani përmes një njoftimi publik, duke e cilësuar këtë si një akt historik që pasqyron sakrificën dhe qëndrueshmërinë e popullit të Kosovës për liri dhe sovranitet. Me mbështetjen e lartësisë së tij mbretërore Princit të Kurorës së Arabisë Saudite, Muhamed bin Selman Al Saud, sot në Riad, arritëm marrëveshjen përmes së cilës Republika Arabe e Sirisë njeh Republikën e Kosovës. Falenderoj presidentin Al-Shara për vendimin për njohje të Kosovës dhe për mbështetjen e tij për popullin tonë, ka shkruar presidentja Osmani. Ajo ka theksuar se populli i Kosovës dhe ai i Sirisë kanë vuajtur e sakrifikuar shumë për të arritur lirinë, prandaj kjo njohje është edhe një simbol i respektit të ndërsjelltë mes dy kombeve. Falenderoj princin e kurorës së Mbretërisë së Arabisë Saudite që e bëri të mundur këtë akt historik ndërmjet dy shteteve tona, ka shtuar Osmani. Me këtë vendim, Kosova njihet tashmë nga 120 shtete të botës. Republika jonë po ecën përpara dhe nuk ka asgjë që mund ta ndalë, ka përfunduar presidentja Osmani teksa ka dhënë këtë lajm të rëndësishëm.